Unë e që heshtur i menduar, e të kërkoja veç me sy. Të gjithë e njohin, në kinematografi apo teatr, Ndriçim Xhepa është një nga ata artistë që kalon gjurmë dhe që për shumë aktorë të rinj konsiderohet si një model. Pra do të hapet kur të dua unë. Ti mund të thrasësh dulurish. Por asgjë nuk të vjen dot ndim. Këtë fund vit ka qenë i pranishëm në teatr, ndërsa vazhdojnë xhirimet për projekte që premtojnë në kinematografinë shqiptare. Si po të bëj, si dona provim? Shkova. Për Vision Plus, ai rrëfen jo vetëm ndriçimin e teatrit, por edhe atë që kemi parë vite më parë, në filmat bardhëzia apo në të parët filma me ngjyra në kinema shqiptare. Element komunizmit edhe forma, mënyra e të jetuarit, e të gjykuarit, e të vepruarit, marrëdhënies me njerëzit, komunizmin, kam përshtypjen që nuk është se janë etapa njerëzore, ndjesish njerëzore që fshihen aq kollaj dhe zhduken me një tërën të lapsit. Mbrëtësia e njerëzit e shoqëron ndoshta edhe disa dekada. Suksesi për shumë artistë është edhe tek projektet në cilat pranon të përfshihesh. Po çfarë bën një vepër të mirë për Ndriçim Xhepën? Një vepër që do trajtuar nga regjia në pozicione realiste, në pozicione marrëdhënies, raportesh të vërteta, ashtu siç burojmë tek njeriu, në mënyrë tepër sinqertë, tepër spontane, tepër reaguese njerëzore. Atë që merr spektatori do t'ingloj brenda një dram, komedi, ku janë të gjitha të përshtjellura në mënyrë organike siç është dhe jeta. Edhe për te i të ftohtit në sallat e teatrove të kryeqytetit, edhe për te i mesazheve që ai ka përcjellë në dy shfaqjet e fundit në Teatrin Kombëtar dhe atë të Metropolit, Ndriçim Xhepa ka sërish një apel për publikun. Do urojmë që edhe ditët në vazhdim, duke filluar nga sot edhe deri në fundjavë, javën tjetër më pas, do kishim dëshirë në mënyrë krejtësisht normale, nëse spektatori do ta shifte me interes që në raport me në një dëshirë tjetër, me në një mundësi tjetër variacioni, të preferonte edhe një darkë të vinde në skenë e teatrit.